Buzëqeshja e madhe e fetusit 42 ditësh. Kjo është një pamje e fetusit 6 javësh, 42 ditësh, ku sytë dhe veshët e tij sapo kanë filluar të formohen dhe të marrin trajt njeriu. Lëkura dhe kockat kanë filluar gjithashtu të formohen, edhe ai ka një buzëqeshje të madhe. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, e ka përshkruar këtë imazh 14 shekuj më parë me një saktësi të tillë. Sa e mahnit njeriu. Ai thot, kur embrioni ka mbushur 42 net, Allahu dërgon një melek tek ai dhe krijon veshët, syt, lëkurën, mishin dhe kockat, treguar nga Imam Muslimi. Pyetja është, kush i tha profetit Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të? Këtë dije kaq të saktë. A nuk është Allahu ai që i ka thënë?